Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha i është përgjigjur akuzave të opozitës pas përplasjeve të një ditë më parë përpara parlamentit dhe pretendimet se efektivet e policisë ishin të pajisur me armë. Nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri. O gjithasë e drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e policisë, kurse e drejta e dhunës, shkatrimit e goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. Sulmi i deputetëve ndaj policisë dhe gardës së Republikës në prag të marrjes së ditës së negociatave dhe antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nuk është i pranueshëm sepse forcat e policisë dhe garda e Republikës është atje për të mbrojtur institucionet kushtetuese. Punonjësit dhe policisë janë aty për të mbrojtur rëndin dhe qetësinë. Asnjë kapërcim tjetër nuk do të lejohet në kuadër të mbrojtjes së kushtetutës, tha në përfundim të deklaratës së tij ministri i Brendshëm Ervin Hoxha.